Nora me veshje tradicionale, kaq e bukur po duket ajo. Nora i Strefi është njëra nga këngëtoret më të dashura për publikun. Çdo gjë që ajo bën, zgjon interes të madh nga audienca që duan të dinë gjithçka rreth saj. Duke qenë se është artiste dhe i takon muzikës moderne, ajo në publik gjithmonë është shfaqur te jetëjuese. Por, Nora nga një herë di të befasoj. Së fundmi, ajo është paraqitur me veshje tradicionale të cilat i shkojnë shumë, por vëmendje mori Nora e cila po duket mjaft tërheqëse në këto veshje. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.